Se pa ku tre persona kanë umbër jetën dhe një person logaritet si i shduku në vërshime që ka pluan pjesën juk lindore të Peloponezit, kumtuan sot autoritetet greke. Një ngruha 62 veçare cila ka pasur probleme me eci është gjetur e vdekur në shtëpin e saj në fshatin Pidhima, në afërsi të Kalamata, ndërsa një bur të të djetë veçar ka umbër jetën në fshatin Turia. Nuk ka olsira për viktimën e tretë, në vërshime janë bytur edhe djetra kafsh. Autoritetet kumtuan si disa fshatra janë ende të izoluar dhe të pakapshme për shkak të rrugve të vëshuara. Autoritetet lokale kërkuan nga qeveria të shpalë gjëndje të jashtë të zakonshme në rajon. Kryetari komunës Kalamatës informoj se nivelli ujtë në disa pjesë ka rritur deri në 2 metra. Moti i likë që filloj dje pas dite ka ploj greqin dhe shkaktoj probleme të mdanë të rëvëndin. Reshjit e rëmbyshme në pjesë e qendrore dhe lindore në valos vëshuan rrugët dhe shkatruan linja telefonike disa ho. Furnizimi me energji elektrike gjithashtu ishte ndërprer në Anavros, Nea Dimitriada, Asteria, Agria, Leonia dhe në shatrat në juk të Piljos. Në qytetin Pyrgos, frigata e zjarfiksve ka pranua rreth 150 tirje për bodrume dhe hapsirat të vëshuara, si dhe për druj të rëzuar në ruk. Edhe shërbimi i zjarfiksve në Selanik ka pranuar 10 ratire për shtëpi dhe objekte të vëshuara në disa pjesë të qytetit. Reshje gjithashtu kanë shkaktuar shumë aksidente komunikacioni.